Veçoria më e përfolur e Hollywoodit u shmartuar në fshehtësi të plot. Aktoria e njohur Jennifer Aniston dhe partneri i saj, Justin Theroux, kanë kurorëzuar lidhjen e tyre para disa ditësh në Bel Air. Sipas revistës People, ceremonia nuk kishte më shumë se 70 persona të ftuar, mes të cilëve edhe miqtë Aniston, si aktoria Lisa Kudrow nga seriali Friends, komediania Chelsea Handler dhe Howard Stern. Ndërsa TMZ raporton se ceremonia është zhvilluar në një vilë ngjitur me kompleksin Aniston. Po sipas TMZ, Jennifer dhe Justin kanë përdorur një shtek sekret për t'u bashkuar të ftuarve, ndërkohë që stafi i shërbimit është mbajtur në terr deri në momentin e nisjes së ceremonisë. Vetë aktoria në një intervistë dhënë disa muaj më parë kishte deklaruar se nëse do të martohej, do ta bënte këtë në një ceremoni sekrete dhe me një grup të ngushtë, miqsh e familjarësh. Por çifti, edhe pse ja doli mban të kurorëzohet në fshehtësi, nuk ju shmang dot paparacëve në momentin e nisjes së muajit të mjaltit. Ata u fotografuan duke hipur në një avion privat me gjasë në ndonjë destinacion ekzotik. Aniston 45 vjeç dhe Theroux 43 vjeç kanë qenë miq shumë kohë përpara se të nisnin një lidhje, ndërkohë që kanë qëndruar për 3 vjet të fejuar. Jeta sentimentale e Aniston u vë në qendër të paparacëve që pas ndarjes nga aktori Brad Pitt në vitin 2005.